Shqipërisia e ka pasur mbrëmjen e së hënës një debat të ashpër me Alba Vogën. Ajo këtë e ka diskutuar së fundmi edhe me banorët e tjerë Lumbardin, Albin dhe Kaderin. E njëjta tha se bukuroshja Shkodranë ngeli e habitur ku ju drejtua në një formë për meshkujt. Si ngeli Alba kur i thash 22 vjeçe por sa eksperiencë ke pasur? Ngeli se 22 vjeçe të mundohesh të sjellësh rrotull meshkujt. Çfarë pune ke bërë më përpara? U shpreh ajo. Ish konkurentja e përputhen tutje shtoj. Ngeli kesh dhe erdhi të më kërkonte llogari. I thash çfarë po thua? Nuk po të kuptoj. Këtu hapi gojen se e dinte që do ta mbrojnë të tjerët. Ajo duke e tepërt ka njerëz që nuk ta shohin fare fizikun, shohin mendjen. Nuk jam dashur kurr femrat e urta, kështu e mendoj. As meshkujt e urt. Sherri i tyre duke cupo për shkak të banorit tjetër të këtij Big Brother i Blerandon. Blerando ka shprehur pëlqim për Albën. E Blerando më parë ka pasur një afrimitet të madh me shipën. Gjatë pramit që u komentua nga gjithë të tjerët e një mendim edhe dhe opinionisti Bledi Mane. Ua kam thënë disa herë, mbani rregullin tuaj të punës. Ka njerëz që kujdesen për këtë spektakël, u shpreh ai. E dyta, shkurt dhe sakt. Shipi dhe Alba janë shumë xheloze. Ato të dyja e kanë mendjen te Blerando, ndërkohë që Blerando do vleron, ky është problemi, vazhdon Mane. Jo deklaratë e Bletit shkakti të qeshurat e banorët, e po ashtu edhe te publiku. I njëjti shpesh hedh kunja dhe është i drejtpërdrejt me banorët.